Shqiptarët zakonisht quhen për pasionin e tyre të qëndruar gjatë e pa shkak në kafene, një profesion ky që është bërë virus i pandashëm edhe për të rinjt, që në shumicën e rasteve zgjedhin lokalin në vend të auditorit të fakultetit e aq më keq të gjimnazeve. Sipas sociologut Zydi Dervishi, 60-70% e studentëve meritojnë të diplomohen për rekord qëndrimin nëpër kafene dhe jo të marrin diploma universitetesh. Natyrisht ne trashëgojmë diçka nga e kaluara, e ndikuar nga kultura turke, kështu tek ne. Në farë mënyre është krijuar një kulturë kafenes, ku studenti pjesë më të madhe kohës e kalon në kafe. Por themi studentët, ne kemi parasysh shumicën, që janë 70-60%, fatkesish që kalon një pjesë të mirë të kohës në kafenet rrotull fakultetit. Aftësit dhuntin atyre që ato i kanë në bollok, nuk i konsumojnë, nuk i vënë në efiqencë, prandaj dhe një pjesë e mirë e studentëve për me rezultate shumë të dobta. Hipoteza se nuk ka punë prandaj rrinë në kafe, për mua është krejtë e gabuar. Dhënësit dhe shkollave të mesme dhe studentët kanë shumë punë, duhet të lexojnë për të përfaqësuar programin, jo 4-5, po shumë më tepër orë në ditë, por ne duhet të ndryshojmë rrësisht. Vetë të rinjt refuzojnë të pranojnë hapur këtë fenomen, por mjafton të kalosh nga baret pranë fakulteteve për të kuptuar atë që ata bëjnë në pjesën më të madhe të ditës. Justifikimi i parë që të japin është se s'kan mundësi punësimi, por sipas sociologut Dervishi, studentët dhe të rinjt kanë shumë punë për të bërë me formimin e tyre dhe këto mundësi nuk u ajep lokali, por auditori.